Unë edhe pse kam pasur një bisedë ndje me avokatën mbrojtëse dhe I kem shikuar telegrafikisht edhe pikat kryesore të akt akuzës, unë edhe më herët e thash edhe po e tham. Unë nuk ndjehem fajtor e asë përgjegjës për asnjë pikë që thuhet në akt akuzë dhe për asnjë gjë tjetër që thuhet në akt akuzë. Just to make it clear, Mr. Sa për të sqaruar zoti Krasniqi, sepse nuk e di në shkak të se janë fjalët tuaja, ose nëse është çështje përfime. Pra ju nuk ndiheni fajtor. Në qoftë se ju lutem na thoni në qoftë se vetë deklaroheni jo fajtor apo dëshironi që të bëjmë një tjetër seancë formale pas 30 ditëve për të vetë deklaruar fajtor ose jo. Të bëthëm ju tha që nuk ndiheni fajtor. A vetë deklaroheni fajtor apo jo, zoti Krasniqi? Kjo është pyetja. Microphone, please. Unë deklarohem jo fajtor. Nuk kam asë një fajt vetë. Nuk di se ta tha ndryshe. Thank you very much. Faleminderit zoti Krasniqi, është shumë I qartë. Domethënë thjesht ja bëra edhe një herë pyetjen në mënyrë që të ishte shumë I qartë në proces verbal që juve vetë deklarojeni jo fajtor. Faleminderit dhe mund të zini vend zoti Krasniqi.